Partia Demokratike Zyrtare kallëzonë SPA kryetaren e kuvendit Lindita Nikolla për shkak të mosbatimit të vendimit të gjykatës kushtetuese për votën e emigrantëve. Në kallëzimin e firmosur nga Enkelejt Alibeaj, thuhet ndër të tjera se Nikolla nuk ka zbatuar në harkun kohor të një viti vendimin e kushtetueses, siç ishte parashikuar. Shkak fillestar i këtij kallëzimi është fakti se gjykata kushtetuese ka emetuar një vendim të saj me numër 38 datë 9/12/2022. Në dispozitivin e këtij vendimi në pikat 2 dhe 3 gjykata ka vendosur 2, konstatimin e cënimit të së drejtës kushtetuese të votës së emigrantëve në zgjedhjet për kuvendin për shkak të boshllëkut ligjor, 3 detyrimin e kuvendit për plotësimin e boshllëkut ligjor brenda një viti. Kështu pra rezulton se mbi kuvendin e Shqipërisë, në cilësinë e organit publik, pal ndërgjyqëse në atë gjykim, të ngarkuar drejt për drejt me vendimin e gjykatës kushtetuese numër 38, datë 9/12/2022, rëndon detyrimi për zbatimin e këtij vendimi brenda një afati një vjeçar nga data hyrjes në fuqi të vetë vendimit, dita e fundit e përmbushjes së afatit një vjeçar, daton më 12/1/2023. Ky është kallëzimi i dytë ndaj Lindita Nikollës në një hark të shkurtër kohor, bërë po nga Partia Demokratike e Lulzim Bashës. Padia e parë lidhet me mos zbatimin e vendimeve të PD-s zyrtare nga kuvendi i Shqipërisë.